Je sais pas si vous les voyez, duhet ta kthej Ouais. kthej. E maj men këtë sallën. Bani distancë, ju lutem miq, maskat në portret gjithë. Ju pat filmin, tani kemi një bisedë pyetje përgjigje me producentin Olivier Berlemont, me aktorin Phoenix Borosar dhe patjetër i fundit, po jo nga rëndësia, me skenaristin dhe regjisorin e filmit, pa të cilin nuk do kishim as Phoenixin as Olivien këtu me ne. Bëhet fjalë pour donc je traduis en même temps en français pour Olivier et pour Phoenix, même si Phoenix, je pense qu'il doit quand même comprendre un peu l'albanais, il a joué tout le film. Donc j'ai présenté Olivier en tant que producteur du film, Phoenix, et en dernier, mais pas par l'importance, Erenik, qui en fait est sans le scénario et le film d'Erenik, on n'aura pas pu avoir Olivier et Phoenix avec nous. Et donc voilà, ici on est à l'école de cinéma de Tirana qui a été fondée en 2004 avec le soutien de la France, de l'Allemagne, afin d'avoir une école de cinéma ici en Albanie. On était content de voir qu'il y a des anciens étudiants à nous aussi qui ont travaillé dans l'équipe technique d'Erenik. On avait la script, Sara Gourabardi, et aussi la line producer Soena Lame. Et donc voilà, un peu de mots, c'était ça. On a ici Bora, notre prof d'analyse du film, qui va modérer avec moi. Tout d'abord, comment vous vous êtes retrouvés ensemble? C'était ma question, et puis après je vais laisser Bora continuer. Me një fjalë po i bëj një pyetje të treve, po i them si e gjetët njëri tjetrin. Kjo është pyetja ime që do bëj, pastaj do lë Borën që të moderoj. Vous m'avez entendu? Oui. Oui. I go? Filloj? Po mund të flasësh shqipe, Okej. do të të frëngjisht, mendoj që duhet edhe të përkthej. Okej. Atëherë, në 2016 mora pjesë tek ESP European Short Pitch, ku kisha shkruar skenarin dhe kishte edhe një javë trajnime atje, edhe pas trajnimit kishim një muaj hapësirë që duhet të shkonim bënim pitching. Donc Erenik, il a participé dans European Short Pitch, où il a fait des sessions afin de construire son film. Edhe atje gjatë prezantimit një ndër producentët që takova ishte, në fakt është Emily, pastaj takova Olivierin. Dhe më dëgjon? Po. Dhe nga ai moment kishim edhe dy producentë të tjerë përveç producentëve francez, po të cilët pas asaj që ndodhi në qendrën e filmit u larguan, kështu që ngelëm vetëm me producentin francez, edhe u takova edhe me Olivierin. Dhe u deshën 3 vjet që të arrinim deri në momentin e realizimit të filmit. Pastaj me Phoenixin e gjeta në internet, nuk është se duke bë browse për disa aktor, sepse duhet kisha edhe aktor francez. Edhe është ajo gjëja që thonë gjithmonë që kur e shikon një fytyrë edhe të pikas edhe ishte kështu tamam. Edhe në atë moment i shkrova Olivierit dhe Emilis që ta kontaktonin. Pas një muaj, okay. Nuk e kam ramin kaq shpejt. Okay. Do me thënë, ishte një grup producentësh në fillim që c'était un groupe de producteurs qui allait produire le film
après les problèmes qu'ils ont eu avec le financement par le Centre national du cinéma albanais, il y en a 2 qui se sont retirés et Olivier et Émilie sont restés à bord de la production, au bord de la production. Et après, il avait vu sur quelques films Phoenix et il a demandé à Olivier et à Émilie de prendre contact avec lui et de commencer le travail ensemble. Paga shumë kjo ishte? Para shumë po. Pastaj pas një muaji, sepse Phoenix ishte një muaj para xhirimeve dhe pas një muaji ishin duke xhiruar praktikisht. Phoenix erdhi shumë më vonë në gjithë këtë rrugtimin e filmit. Donc Phoenix est arrivé bien plus tard dans le chemin du film parce qu'il était en tournage, il était dans une production. Bon. Do të thënë nga ana e takimit kjo është pak a shumë, pas asaj takimi ka qenë mos gabojnë 2016-ën, janë dashur rreth 3 vjet që të arrinim deri në fazën e xhirimeve, kështu që nga ana e producentëve domethënë ka qenë një lloj mbështetje shumë e madhe dhe jo vetëm producentët francez, po dhe nga producentët shqiptar nga Anima, që kanë besuar tek projekti dhe që kemi pas asaj gjësh që ndodhi, domethënë që të ishim bashkë, të vazhdonim edhe akoma të besonim tek projekti dhe në realizimin e tij. Donc les premiers contacts étaient pris en 2016 et ça a pris 3 ans afin de monter le film tous ensemble. Il y a eu un grand engagement des producteurs français, mais aussi de Anima, qui est le coproducteur local, le coproducteur albanais du film. Et donc voilà, ok, fallait me dire Yannick. Voilà. Et donc après, on va faire défiler les étudiants qui ont préparé des questions. Ils vont passer devant vous. Moi, je vais traduire en off, en français, leurs questions en albanais et je vais faire pareil avec vos réponses. D'accord? Super. Parfait. Désolé, messieurs. Je vous demande pardon. Voilà. C'est fait. Bonjour Olivier et Rénick Phoenix. Bonjour Olivier et Rénick Phoenix. Tout d'abord, je voudrais vous remercier pour tout le travail que vous avez fait. Mes félicitations pour votre film. On sent qu'il y a eu beaucoup de travail pour arriver jusqu'à ce film. Ici, à l'Académie Maroubi, on vient de projeter le film avant cette discussion avec vous. Et on sent que ce film est est très calibré, balancé. On sent qu'il y a eu tout ce travail dans les laboratoires de scénario, tout un travail avec le producteur. Mais c'était quand même un film assez dur. On vient de le voir, on a encore le sentiment de match de boxe. Moi, je voudrais commencer avec une question pour Rénick et une question pour Olivier. En Albanie, il y a eu très peu de projections de films. Je pense qu'il y a très peu d'audience en Albanie. Peut-être vous n'avez pas encore un feedback de comment le film va être reçu par un vaste public albanais. Në Shqipëri nuk ka pasur thuajse fare shfaqje të këtij filmi dhe nuk e di a keni pasur mundësi të masni
efektin kthimin e opinioneve nga publiku shqiptar. J'ai vu avec beaucoup d'intérêt l'histoire du film. E shoh me shumë interes historinë e filmit, historinë. Je vois ce personnage principal, l'héros joué par Phoenix, qui fait partie d'une classe ouvrière, disons. Son père est un ouvrier qui rêve d'avoir ses ouvriers à lui. Shohim personazhin e luajtur nga Phoenix, që është vetë një punëtor dhe që në ëndër ka që të ketë punëtorët e tij vetë. Mais à un moment de lucidité, disons, l'héros comprend et il le dit très explicitement qu'on est des ouvriers, on ne peut pas avoir des ouvriers à nous. Por në një moment heroi i filmit e thot ne jemi punëtorë dhe s'mund të kemi ne punëtorët tanë. Donc, je vois dans ce film aussi l'histoire d'une classe ouvrière qui se trouve dans des conditions où doit se battre entre eux. Pra shohim këtë film kondicionin jetësor, kushtet jetësore ku jeton një klasë punëtore e cila është e detyruar të luftojë me veten. Les supprimés deviennent de plus en plus supprimés jusqu'à toucher les relations familiales. I shtypuri, i oprime apo suprime do të thotë? I shtypuri, i zhdukuri me një fjalë dua me këtë fjalë është vetë një shtypur dhe tenton të shtyp. Donc, il y a un côté, disons, où je vois une critique de la lutte de classe qui se transforme dans une lutte de la classe entre soi. Hein, les membres de la même classe, voire de la même famille, se battent entre eux. Pra kemi pak a shumë një luftë të klasave, cila ka implikon brenda saj edhe një luftë mes llojit. Et le personnage principal, l'héros du film, n'a aucune autre liaison que la liaison familiale avec son père. Il n'a ni d'amis, ni de petite amie. Dhe ku personazhi principal, personazhi parsor, nuk ka të tjera relata në jetë përveç se me familjen e tij, me baban e tij. Et à la fin du film, on voit que cette seule liaison qu'il a, la liaison avec son père, est mise en abîme par des circonstances sociales, le pouvoir de la mafia. Dhe shohim pasaj që kjo marrëdhënie që ka vjen edhe mbyllet në një lup në çfarë ishte fundi fjalës? Vjen edhe kjo marrëdhënie vetme që ka me babain vihet në krizë për shkak të rrethanave dhe pushtetit të madh që mafia ushtron. Edhe po. Donc, ma question, c'était si pour vous, Erenik, quand vous avez conçu le scénario, vous avez plutôt vu dans cette histoire une métaphore de la lutte des opprimés qui peut se passer dans tous les pays, même si l'histoire se passe en Albanie dans votre film, ou si vous sentez vraiment que dans une génération de très jeunes Albanais, il y a un nihilisme, il n'y a pas d'espoir, et si vraiment vous sentez que pour les jeunes Albanais, il y a une volonté d'échapper à tout prix à cette réalité. Pra pyetja ime për ju Erenik që keni konceptuar edhe shkruar skenarin e filmit është e keni me një fjalë ngjarja juaj adresohet një publiku më universal, një ngjarje më universale apo specifike e Shqipërisë? Po, e keni parë si metaforë të
çfarë ndodh me një klasë të shtypur punëtore, e cila detyrohet të shtyp veten e saj, po them, apo ndjen e vërtet që në gjeneratën e trimëve shqiptar ka një mungesë shprese dhe një dëshirë për t'ikur me çdo kusht nga ky realitet. Parce que l'on sent que l'héros du film ne cherche pas d'avoir d'autres lésions, ne cherche pas d'avoir de devenir membre d'un syndicat, d'avoir une liaison amoureuse, d'avoir des amis. Il ne cherche pas d'avoir d'autres lésions ici, mais tout ce qu'il veut, c'est d'aller à tout prix en Angleterre, jusqu'à ce moment où il se trouve que la vie d'un homme devient égale à un voyage vers l'Angleterre. Dhe duke qenë se nuk kemi lidhje të tjera, marrëdhënie të tjera të personazhit me realitetin, nuk ka dashur, nuk ka shok, nuk ka kështu, po vetëm një gjë që ka është një ëndër që të largohet nga vendi, të shkojë në Angli dhe me pak fjalë barazojmë vullnetin për të larguar, për të shkuar në Angli me ekzistencën vet, me jetën vet. Okej. Të filloj? Kam përshtypjen që gjithmonë filmat që realizon, paktën për veten, janë filmat që ngjarje që ndikojnë momentin e jetës në cilën ndodhemi, dhe për t'ju përgjigjur pyetjes, është më shumë pjesa e dytë. Filmi për mua ka ardhur si nevojë imja, në radh parë edhe mbas edhe shumicës shoqërisë time, të cilët për gjenerata ose për vite kemi tentuar që të largohemi nga Shqipëria. Edhe kjo ndjesi për t'u larguar, kjo nevojë mase për t'u larguar, për të migruar nga Shqipëria, nuk është se vazhdon të paksohet, thjesht vazhdon edhe rritet, edhe okej, të ndaloj për përkthimin apo? Faleminderit. Donc, généralement, dans ces films, Hérénique, il essaye de refléter la réalité, si j'ai bien compris. Et dans ce cas-là, il a essayé de refléter un problème que lui-même et aussi son cercle amical sont confrontés depuis un bon bout de temps. Donc, l'envie, la tentation de quitter le pays, de pouvoir quitter le pays. Edhe normalisht që pastaj lufta klasave në raste të tilla është në klasën e ulët, domethënë edhe fakti që njerëzit janë në furgon janë e njëjta klasë, të cilat duhet kanë vetëm një lloj zgjedhje, të ndeshën me njërin tjetrin, kanë thjesht rrugën e dhunës. Et dans ce cas-là, la lutte des classes, elle est reflétée dans le film, dans les classes les plus défavorisées, pour pas dire basses, de la société, la seule chose qui leur est restée entre eux, c'est de monter dans ce fourgon et de se battre avec l'un l'autre. Dhe për mua ishte e rëndësishme që të kisha një personazh, duke qenë që është edhe film i shkurtër, ishte shumë e rëndësishme që të kisha një personazh që në një farë mënyrë të reflektonte këto mendime, të reflektonte këto ndjesi të kësaj gjenerate. Normalisht, duke qenë që është film i shkurtër, disa pjesë nuk mund të jenë që të gjitha, por ishte kryesore që ta shikoja personazhin se si vepronte me aksion, domethënë se si bënte gjërat më shumë se sa verbal do ishte për gjërat që thoshte. Étant donné que c'est un film de court-métrage, Hérénique l'a gardé autant que tel, sans se disperser dans des relations parallèles, mais avec l'intention d'être là dans l'action, de voir plutôt le personnage impliqué dans une action que de le mettre dans une position réflective. Hein, Mirë, Pagashum? Mirë, ma shpërngjir stadium, po pastaj kryesorja për mua ishte që
dëshira ose nevoja e tij për të imigruar, si thua, do vret edhe mundësinë e tij për të krijuar ose për të verbalizuar ato që ai realisht ka nevojë, dhe nevoja e tij vjen nga një anë trupore më shumë se sa nga një anë e të intelektualizuarit të gjërave. Që dua të them që ai nuk është se mund të ishte pjesë e sindikatave, nuk mund të ishte pjesë e shumë gjërave, ai thjesht nevoja primare për t'u larguar e shtyn që të ketë zgjidhje më të thjeshta dhe zgjidhje më të shpejtë, që janë edhe ndeshjet. Donc l'envie de s'éloigner, de partir, prend le dessus de toute possibilité de réflexion ou d'engagement, comme s'engager dans des syndicats, dans des mouvements, etc. Para shumë. Non, c'est intéressant. Jouer l'image choc, en fait, nous avons un super exemple belge. C'est un film de 1992, c'est arrivé près de chez vous, de Rémi Belvaux, André Bonzel et de Benoît Poulvorde, en fait, qui joue exactement ça, mais qui donne aussi un point de vue sur la société belge de ces années-là, à travers, c'est un documentaire, c'est un film, un faux documentaire, disons, mais qui avec un artifice de fiction, nous permet de rentrer dans toutes les couches de la société, aussi de comment la société elle se conformise à un certain moment avec la violence, tout genre. Po I them që janë disa filma, po më I rëndësishme është një film belg, I cili është një film kult I historisë kinemas botërore, që quhet Ka mbritur pranë shtëpisë tuaj, I cili luan me të njëjtën gjë, është një dokumentar I bërë nga tre njerëz që kanë krijuar një artific si ku ndjekin historinë e një kriminali që vret klasën e ulët, klasën punëtore, dhe përmes këtij artifici është një komedi e zezë e cila na lejon të futemi në të gjitha shtresat e shoqërisë belge, por edhe të shoqërisë në botë, në lidhje me violencën, me dhunën dhe me pranimin që kemi ndaj dhunës në përgjithësi, dhe mua më lidhi pak me këtë, nuk e dia e ke parë. Ja, nuk e kam pa, po do e kontrolloj. C'est arrivé près de chez vous, Rémi Belvaux. J'imagine que Phoenix et Olivier doivent le connaître. Ouais, je connais, il est très bien celui. Il est vachement bien. Dhe më ngjan, po pastaj kemi edhe këtë që në të njëjtën kohë ka dhe gjuhë figurative filmi, kjo kuti e zezë ku mbyllen, njerëzit në të njëjtën kohë implikon edhe përveç kësaj vullnetit për të larguar nga vendi, gjë që unë e gjykoj krejt ndryshe, në fakt nuk është vullnet për migrim, është e drejtë e njeriut të aspirojë për një jetë më të mirë kudo që ai e mendon që ta ketë, dhe është e vërtet kjo që thotë Ereniku, po ne në Shqipëri mbas 45 vjet komunizmi, ku nuk na lejoi të dilnim jashtë, pra për dalë jashtë duhet merrnim vizë Ministrinë e Brendshme të Shqipërisë, por nuk kishim viza me botën. Shqiptarët dhe Ballkani Perëndimor përgjithsisht u përball edhe me një apartheid I cili na erdhi në formën e vizave Schengen, të cilat deri në një farë pike vetëm sa filtronin njerëzit të cilët merrnin vizë në ambasadë, por nuk I pengoi shqiptarët as njerëzit nga Ballkani të merrnin anije çdo lloj forme për të aspiruar për një jetë më të mirë. Donc je disais que ça implique aussi une métaphore, le van, puisque c'est cette boîte noire de gens qui rêvent, qui aspirent d'une vie meilleure, qui en fait n'est même pas une migration, c'est un droit universel de l'homme de pouvoir bouger librement et d'aspirer pour une meilleure vie. Et le fait est que nous, en Albanie, on a été sous un régime draconien dictatorial qui ne nous permettait pas de sortir de notre pays.
pendant 45 ans. Et au moment où le régime est tombé, on a été trouvé devant ce système apartheidien qui a pris le nom de visa Schengen, qui en fait, c'était juste une procédure bureaucratique pour filtrer les gens qui rentraient, et le reste qui ne prenait pas le visa dans l'ambassade était pris en charge par le crime organisé, par la mafia, pour les transporter, pour les ramener où ils voulaient, avec des bateaux, avec des chargements de drogue, où on mettait les armes, les drogues, les prostituées, les gens qui n'avaient juste de petites aspirations, en fait. Et donc, le film adresse ceci aussi, adresse aussi l'isolement que l'Albanie et les pays des Balkans ont subi, et d'où sort leur aspiration de vouloir quitter le pays à tout coup. Et aujourd'hui, les Albanais ont le droit de bouger librement sans visa, mais nous avons encore 2 millions d'Albanais au Kosovo qui sont encore sous un régime draconien de visa, qui ne peuvent pas bouger, et c'est des histoires pareilles, hein. Ils essayent de quitter le pays à tout coup. Et c'est dans ce sens-là que c'est une œuvre que j'apprécie, parce que ça adresse un problème avec un double tranchant. Dhe për këtë është një vepër që e vlerësoj, sepse adreson ngrej një problem I cili ka të dy krahët e tehut fikës. Do me thënë, sa që është dëshira që I lind personazhit që luan Feniksi për të larguar nga Shqipëria, është po aq e fortë. Është një dëshirë e cila rrjedh nga fakti I izolimit dhe I mos pranimit të shqiptarëve në tregun e punës. C'est parce que, oui, exactement, le professeur Tachkou, il dit que la seule chose qui leur reste à faire, c'est de vendre, de commercialiser le pouvoir des muscles contre tous pour pouvoir avoir cette liberté, pour pouvoir garantir cette liberté entre parenthèses de mouvement. Donc oui, c'est ça. Et j'avais une question pour j'avais une question pour Olivier. Au niveau du montage financier, comment ça s'est passé, Olivier? Parce que ici en Albanie, nous avons un grand problème. Nous avons la distribution du financement public. Je parle en termes de cinéma albanais, du financement public sans critères. C'est-à-dire qu'on est dans les conditions un peu, si je me permets de dire, où on fait des tests avec l'argent public. Et c'est pour ceci qu'on se retrouve aujourd'hui, on a une production considérable, environ 380 films de long métrage, de court métrage, documentaires en tout genre, où plus de 90% nous restent aujourd'hui comme stock inexploitable à l'archive. C'est-à-dire que c'est des films qui n'arrivent pas à garantir ni de vente, ni de circulation internationale dans les festivals, ni rien du tout, quoi, en fait. Et donc, ici, on est un peu dans la banalisation du financement public, et c'est un des plus grands problèmes qu'on rencontre aujourd'hui. Donc, on n'a pas de système d'évolution en carrière. Erenik, dans ce cas, c'est un cas totalement à part, parce que les collègues qui ont travaillé avec lui me disent qu'il a fait ses heures de vol dans des pubs, dans des petits films sans budget, dans toutes ces choses-là qui permettent de garantir à la fin une qualité et une exploitabilité d'un produit cinématographique. Donc, à votre niveau, comment ça s'est passé pour le montage financier? Une seconde. Do me thënë, sqarova një herë që këtë që problemin që ne kemi sot për sot në kinemanë shqiptare është lëshimi I paras publike pa kriter, do me thënë pa kritere që garantojnë sukses dhe në mos shitje, por qarkullim ndërkombëtar, dhe jemi sot në kushtet ku kemi mbi 390 filma të prodhuar këto 30 vjet e fundit, ku gati më shumë se 90% e këtij produksionit financuar me parat publike të shqiptarëve është stok në arkiv, është I pashfrytzueshëm, domethënë I pashfaqshëm në festivale, shitje nuk kanë, etj.
Kështu që në këtë sens pyeta producentin se si është organizuar në termat e montazhit financiar, në aportin financiar që ka arritur të garantojë për filmin, duke patur parasysh që Qendra Jon Kombëtare nuk e ka financuar këtë film. Por në atë vit që nuk është financuar filmi The Van, janë financuar mbi 40 metrazhe të shkurtra në të cilave janë dhënë nga 5.000 euro deri në 27.000 euro, të cilat sot janë stok, nuk kanë pasur asnjë qarkullim, asnjë shfaqje, asgjë. Oui, alors, donc nous, en termes de coproduction internationale, bon, généralement, on fonctionne sur des films qui ont déjà obtenu un financement dans le pays d'origine du cinéaste. Là, en l'occurrence, comme l'expliquait Renix, ça n'avait pas été le cas. Donc, on a tenté, en fin de compte, d'imaginer d'être à l'initiative, nous, du projet par rapport aux possibilités de financement ici en France. Alors, il y a deux choses. La première étape, ça a été d'imaginer un moment aussi, puisqu'on a des fonds régionaux qui sont très importants, de localiser le tournage ici, et on s'est dit que ça ne faisait pas sens. La deuxième chose, c'est qu'on... Pardon. Je n'ai pas la mémoire très longue, désolé. Me thënë, ne thot në termat të koproduksionit ndërkombëtar, si shtëpi prodhimi, normalisht si në çdo produksion ku angazhohemi në filma që kanë marrë një lloj mbështetje financiare ose çfarë do të thonë mbështetje nga vendi nga i cili na vin. Në këtë rast, siç edhe e dini, ky film nuk gëzoi asnjë lloj mbështetje nga Qendra Jon Kombëtare e Kinematografisë dhe në fillim pa mundësinë e bërjes së filmit totalisht në Francë. Domethënë që dhe xhirimet e filmit të ndodhin në Francë. Më pas donc on a tenté un soutien qui est sélectif au niveau de notre centre du cinéma. Et ensuite, on a tenté aussi, par rapport à certaines chaînes de télévision en France qui peuvent être intéressées par des cinéastes étrangers comme Erenik. Là, on s'est retrouvé sur une problématique culturelle, on l'a évoqué, vous l'avez évoqué déjà avec Erenik. C'est la perception, entre autres, par les Français de la dimension de la violence et de la représentation de la violence. Et en quoi, à un moment donné, eux trouvent justifié dans leur petit confort français bourgeois qu'effectivement, il faut utiliser ses muscles pour pouvoir espérer une autre vie. Dhe më pas, siç dhe prekët me Erenikun, sot është perceptimi që ne kemi në shoqërinë franceze mbi dhunën si mjet për të hyrë dhe për të shfaqur në shoqëri. Aplikuam në një financim specifik të Qendrës Kombëtare të Filmit franceze dhe në disa televizione që financojnë kryesisht produksione krijuesësh ndërkombëtar, si në rastin e Erenikut, dhe u përballën pikërisht me këtë paragjykim dhe imazh paragjykues që kanë edhe për Shqipërinë, por edhe për dhunën vetvete si paraqitet në film. Et donc, au final, on n'a pas trouvé d'argent. C'est comme ça. Et du fundit nuk gjetëm para, nuk gjetëm financim. Et du coup, bon, moi j'ai la chance avec ma société d'avoir ce qu'on appelle un compte de soutien automatique, c'est-à-dire comme un espèce de petit compte bancaire au niveau du Centre national du cinéma. Et il y avait deux évidences pour nous. D'une part, c'était la rencontre humaine avec Erenik, et d'autre part, on croyait beaucoup au projet. Donc, on a décidé d'utiliser cet argent qui est donc a priori notre argent seul, pas de l'argent qu'on trouve sous forme de subvention, pour financer le film. Pra, si në sistemin shqiptar, se dhe ne kemi këtë ligj pavarësisht se nuk aplikohet, kompania e zotit Berlemont gëzon një fond kontingjence i cili është gjeneruar nga shfrytëzimi i filmave që kanë prodhuar më përpara, nga qarkullimi që kanë pasur filmat, i cili është si një lloj kontoje e cila rihet depozituar në Qendrën Kombëtare të Francës dhe producenti ka drejt ta përdorë atë në projektet e ardhshme. Domethënë, një pjesë e të ardhurave që janë gjeneruar nga shfrytëzimi i filmave që kanë prodhuar nga 2012 deri sot, kanë gjeneruar një lloj arke kursimesh me të cilën bëhet financimi automatik, dhe në këtë rast kjo i ka shpëtuar sepse kanë mundur të fusin një aport, një sjellje financiare për këtë film specifik.
Donc au départ, on était, on peut dire, en risque à 100%. Et après, c'est vrai que la présentation du film à Cannes, donc en 2019 en compétition, nous a permis de vendre le film à Canal+, qui est, comme vous le savez, la grande chaîne de cinéma en France, ce qui nous a permis de récupérer une partie de l'argent qu'on avait investi. Pra në fillim u angazhuam në një produksion me margjin e riskut në 100%, domethënë nuk kishim asnjë garanci që do funksiononte dhe angazhuam financa. Dhe pastaj me seleksionimin e filmit në festivalin e Cannes, u garantua Canal Plusi, i cili është një nga televizionet, grupet mediatike private franceze, të cilat financojnë jo pak në kineman franceze edhe europiane. Dhe përmes kësaj kanë arritur që të balancojnë financimin. Alors, ce qui est très drôle, c'est que Canal+ avait vu le scénario, parce qu'on avait tenté de les intéresser au projet au moment du financement. Ils avaient trouvé le scénario beaucoup trop dur, c'était pas du tout une belle image des migrants à leurs yeux, mais une fois que le film était sélectionné à Cannes, ils avaient changé d'idée. Dhe më forta ishte thotë që në fillim Canal+ patjetër kishim çuar skenarin përpara se të fillonin xhirimet e filmit, që të siguronin një financim, dhe i kishin thënë që jep një imazh të keq për emigrantët e huaj edhe për dhunën, kështu që nuk mund ta financojmë dot këtë lloj filmi. Dhe menjëherë mbas momentit kur u përzgjodh në festivalin e Cannes, ishin ata apo prapë që erdhën dhe thonë, ok, jemi gati ta blejmë pour te garantir shfrytëzim. Moi, je dois partir un peu en avance, donc une dernière question pour Olivier. Je voudrais savoir comment le film a été reçu par l'audience, par le public français. Comment ils ont vu ce film? Quelle image pensez-vous que ce film laisse de l'Albanie? De l'Albanie spécifiquement, je ne sais pas, parce que je ne suis pas certain que le public se dit c'est parce que c'est l'Albanie que la situation est telle qu'elle est. On peut imaginer que cette situation, dans une actualité maintenant de 5, 6, 7 ans et ces flux migratoires très importants, on peut imaginer que ce type de violence et de besoin d'utiliser la violence comme une forme, entre guillemets, d'espoir pour un avenir meilleur concerne en fin de compte beaucoup de populations. Nous, on a eu dans un endroit qui s'appelle La Jungle, qui était donc positionné dans le nord de la France, proche de la Manche pour les personnes qui voulaient traverser en Angleterre. On a eu aussi des exemples de combats avec des jeunes garçons qui cherchaient à gagner de l'argent comme ça. Ok. Pyetja shkurtimisht ishte si është pritur nga audienca franceze filmi dhe çfarë imazhi mendon se kalon ky film për Shqipërinë? Dhe Olivier u përgjigj që në Francë ekzistojnë problemet atilla me këto 7 vjet të fundit me flukset e mëdha migratore që shkojnë nga gjithë bota, dhe Biles thotë që kanë edhe një vend diku në veri të Francës, të cilin e thrasin xhungla. Dhe është pikërisht ajo zona që është përballë Britanisë së Madhe, përballë Anglisë, dhe ku mblidhen gjithë njerëzit që duan të shkojnë në Angli, dhe atje ka pafund skena kombati, skena lufte të këtyre migrantëve me njëri tjetrin, dhe edhe ky problemi i mafias anglo-francezo ndërkombëtare, mafia nuk ka ngjyrë, nuk ka origjinë, është po prapë i prekshëm dhe atje, është e njëjta gjë, ata marrin, transportojnë njerëz nga krahu tjetër i detit përballë. Après, indépendamment de l'identification de ce type de problème à un peuple particulier, après, le film il a été diversement accueilli parce qu'il est clivant. Il est clivant dans sa mise en scène, il est clivant dans son sujet, il est clivant dans sa représentation de la violence. Donc, on a eu des réactions qui étaient un petit peu noir ou blanc, où on avait des gens qui effectivement adoraient le film dans sa proposition et qui n'avaient aucun problème avec
la représentation de la violence, ou à l'inverse, des gens qui, par exemple, la scène de combat à l'intérieur du van, trouvaient que ce n'était pas du tout une scène appropriée, qu'il ne fallait pas montrer ce genre de choses. Voilà, mais ça, c'est... Je ne sais pas si c'est très français comme perception, mais c'est vrai qu'on a eu ce type de retour. Do kemi pasur të ndryshme, kthime të ndryshme nga shfaqja e filmit, por kryesisht është nga këto filma që i ndan perceptimet e njerëzve bardhëzi, ose janë totalisht për, ose janë totalisht kundër kësaj lloj gjëje. Mbi të gjitha është skena kur janë në interior furgon, kjo skena e ndeshjes, atje ka shumë njerëz që thonë ajo është e tepruar, nuk ka vend tjetër, por kjo është pak a shumë. Alors, ce qui serait intéressant, c'est de poser aussi la question à Phoenix pour savoir, dans les retours qu'il a eu lui en tant qu'acteur, est-ce que cette dimension de violence, cette rudesse a été un élément ou en faveur du film ou à l'inverse? Je ne sais pas ce que tu as eu comme réaction, Phoenix. Mund të ishte e rëndësishme që të pyesim edhe Phoenixin, aktorin kryesor, se çfarë kthimesh ka pasur ai nga njerëz ndryshëm që e kanë parë filmin. C'était prévu dans les questions des étudiants, mais oui, c'est très bien, Phoenix, s'il te plaît. Je fais le modérateur. Ah oui, super, super, parfait. C'est ça, hein, coopération internationale. Ouais. Non, bah moi, c'est un peu pareil qu'Olivier. Après, j'ai eu beaucoup de bons retours. Moi, j'ai eu très peu de mauvais retours. Après, en même temps, les gens, quand ils aiment pas, ils le disent pas forcément. C'est aussi ça le truc. Donc, mais par rapport à The Van, j'ai eu beaucoup de bons retours concernant le montage, concernant bah, comment la violence est montrée dans le film, parce qu'il y a beaucoup d'originalité aussi là-dedans, parce que c'est pas français, comme disait Olivier, on n'a pas l'habitude de montrer la violence comme ça. Et du coup, le côté coup de poing du film, dans mon entourage, a beaucoup plu, mais dans mon entourage professionnel, pas amical. Pra thotë pak a shumë e njëjta gjë siç po thoshte Olivier, nga kthimet që ka pasur e para punës është që njerëzit kur mendojnë gjëra të këqija, jo domosdoshmërisht ja thonë aktorëve ose njerëzve të cilët e kanë bërë filmin, por nga rrethi i tij profesional, Phoenixi ka pasur kthime shumë pozitive mbi montazhin e filmit, ka pasur në një rezervë vogël edhe për mënyrën se si përfaqësohet, si shfaqet dhuna, violenca në film, por përgjithsisht ka pasur përstime pozitive. Super. Parfait. Et en termes de tournage en Albanie, ça s'est passé sur combien de temps? D'abord, le film, oui, bien sûr, il a un très haut niveau de prouesse, je dirais, technique, d'exécution en termes d'image, de montage, bien sûr, de jeu d'acteurs. Et ça s'est passé comment, en fait, Erenik? Po pyesja filmi, po thoya që filmi ka një nivel të lartë të ekzekutimit teknik, qoftë në termat imazhit, të kameras, montazhit, në gjitha departamentet, grimit, le make-up, la progression du personnage avec les marques qu'il a sur son portrait et sur son corps, pra edhe në terma make-upit me gjurmët që kanë portret personazhi, gjurmët e dhunës që ka. Në sa kohë mori për ta xhiruar kilometrazh shkurtër, sa ditë xhirim patën në Shqipëri? Se gjithë xhirimet janë bërë në Shqipëri, nuk keni asnjë. Po, gjithë në Shqipëri. Atëherë, filmin e kemi xhiruar në fillim të 2019-s, që tani duket të jetë larg. Dhe gjithçka ka ndodhur shumë shpejt, domethënë nga 3 vjet para përgatitje dhe për të bërë gati, filmi është xhiruar, mos gaboj, në 5 ditë e gjysmë, diçka e tillë. Dhe xhironim 2 ditë të para, nga që Phoenixi nuk është se ndeti shumë kohë në Shqipëri, domethënë për pre-production. Xhironim 2-3 ditë, shkonim pastaj edhe provonim ndeshjen, futeshim furgon edhe shikonim se si mund të koreografohej ndeshja, domethënë kanë qenë ditë pa fund, nuk di të them, edhe pse të pak, po kanë qenë ditë pa fund. Pra en total, il s'agit de 5 jours et demi de tournage.
puisque Phoenix ne pouvait pas rester en Albanie dû à ses engagements, on ne pouvait pas rester en Albanie pendant la préparation et pendant le tournage. Il avait 2 jours de tournage, donc les scènes majeures où il apparaît ont été bouclées en 2 jours. Après, ils avaient beaucoup de tests qu'ils faisaient à l'intérieur du fourgon pour cette scène de combat entre Arben et Phoenix. Et c'était en même temps, il dit Nick, c'était en même temps court, parce que c'était 5 jours et demi, mais très, très long. Pastaj për pjesën tjetër të stafit ka qenë e zgjedhur pak a shumë me kujdes, do thoja, si nga ana drejtorit fotografisë dhe make-upit. Për make-upin ka qenë shumë e rëndësishme që të kishte një lloj evolucioni të do thoya mbas edhe të dhunës ose edhe të portretit. Donc la partie de l'exécution technique ont été très spécifiquement choisis. Le directeur de la photo et aussi l'artiste du maquillage qui garantissait une évolution du personnage à travers les marques de maquillage dans son portrait. Sa më madhe ishte dëshira e tij dhe nga një anë për mendimin tim ishte sa më madhe ishte dëshira e tij për t'u larguar aq më shumë do ishin edhe njollat e dhunës në fytyrën e tij dhe kjo ishte shumë e rëndësishme pas çdo momenti që ai dilte nga furgoni. Pastaj për pjesën vizuale, nëse do ta prek apo për pjesën vizuale e kam filluar punën para se sa të ishte drejtori fotografisë ose pjesa tjetër e stafit, duke marrë referenca, duke krijuar storyboardet, edhe momentin që u vendos drejtori fotografisë, kisha një lloj, do të them mbase moodboardi ose diçka të tillë që ja tregova atit në mënyrën se si e doja realizimin e filmit, se sa realitet, se sa real duhet ishte filmi, se sa fiksion, lëvizja e kamerës, edhe të drejtë kjo ka qenë pjesa më e bukur, diskutimi me drejtorin e fotografisë dhe të arrinim të krijonim stilin adapt për të treguar ngjarjen. Pasi ishte shumë e rëndësishme që elementi fiksionit deri diku që nga ana klasike e xhirimit të thyhej dhe të afroheshim sa më afër elementit dokumentaresk që edhe ajo çfarë ndodhte në film të ishte sa më vërtet. Donc e bëre gjatë, e bëre shumë. Të ndihmoj rrugës. Et bien avant de choisir le directeur de la photo, Hellenic, il avait bien préparé, il avait une vision assez établie de ce qu'il voulait avoir comme image. Donc, il avait fait tous les storyboards. Au moment où le directeur de la photo a été choisi et décidé, il avait déjà de quoi lui montrer, mais que le procès a été construit là-dessus à travers beaucoup de discussions, d'échanges entre eux pour choisir le régime visuel qui devait se rapprocher plus du film documentaire, donc de la réalité concrète, que d'une façon classique de filmer et de cadrer le film. Pagashun. Ok, j'aurais une question pour Hellenic. Pourquoi vous avez choisi de ne pas montrer le visage des gens qui avaient mis de l'argent pour le match de foot, les gens qui attendaient pour que le vin vienne pour voir qui avait gagné? Donc, on les voit applaudir, mais on ne voit pas leur visage. Donc, peut-être ça aurait été aussi leur perversion, leur voyeurisme. C'est aussi la force motrice de l'intrigue du film, de l'intrigue de la mafia. Pourquoi vous avez choisi d'ignorer ces images et de rester fidèle au visage de l'héros du film? Pra pyetja Borës ishte që pse keni zgjedhur që gjatë filmit, gati në gjitha skenat, nuk kemi portrete, i dëgjojmë në audio që duart trokasin, që kanë ndërveprim ose i shohim diku larg në sfond, por nuk kemi këta njerëzit që në fakt do i shtonin
lloj perversioni, voyeurizmi skenës. Pra njerëzit që shkojnë atje për të vënë baste, pikërisht të njerëzit, se funksionon nga të dy krahët. Ato janë forca motore e intrigës, perversiteti këtyre njerëzve që vënë vazhdimisht para për bastët, dhe Ereniku si regjisor vendos që të ignoroj reagimet e tyre, pra planet e fytyrave të tyre, dhe i qëndron besnik herojt. Për mendimin tim ka qenë shumë e rëndësishme që ngjarja të tregojë nga dy këndvështrime. Këndvështrimi i parë është këndvështrimi i djalit edhe i babait, edhe kjo në një farë mënyrë më diktoi ose të dikton se si do xhirohet edhe filmi, që çdo gjë që është përreth tij injorohet, vetëm gjërat që ai don të shikojë do shikohen. Edhe për sa i përket skenës me personat që vën bastet, momentin që dëgjoj audion e personave që duar trokasin edhe nuk i shikoj edhe shoh fytyrën e djalit edhe se si ai e percepton këtë, ajo më krijon një forcë më të madhe se sa të shikoj edhe të dokumentoj perversitetin e këtyre personave. Që do të thotë që për mua ishte më shumë e rëndësishme që çdo gjë përreth personazheve të kanalizohej në reagimet e tyre. Edhe po të shikosh gjatë filmit, kemi evituar që të ketë plane të afërta, jo vetëm të personave përreth furgonit, po edhe të aktorëve të tjerë. Dhe çdo aktor tjetër, nëse duhet të futej në plan boost ose të mesëm, duhet të futej në planin e personazheve, babait ose djalit. Pra ka qenë, ça a été pour përktheja nga shqipja në shqip. Ça a été une intention, oui, bien sûr, dit Erenik, parce que le film est axé sur les deux personnages principaux, donc le père et leur fils, et ceci, à son sens, a imposé ce régime visuel, donc de rester tout le temps avec le père et le fils, et qu'il n'y ait aucun plan on va dire aucun plan de coupe sur les personnages autour, ou alors s'il fallait y avoir des plans de ces personnages autour, c'est eux qui viennent et qui s'incrustent et qui rentrent dans le cadre du père ou du fils, mais pas le contraire. Donc ça a été et puis aussi pour ne pas répéter ce qu'on entend dans l'audio par des images. Moi, je dois partir. Je voudrais vous remercier, Olivier, Erenik, Phoenix, et je vous souhaite bon courage pour vos projets à venir. Merci beaucoup. Bora doit aller dans une émission télé parce qu'en ce moment, tous les 2-3 ans ici, ils ouvrent un débat assez réfractaire sur le cinéma albanais. Parce qu'ici, on est encore dans les idées de cinéma identifiées à des régimes politiques quelconques. On a des débats assez hallucinants là-dessus en ce moment, et tout en faisant ça, ils sont en train de faire du stalinisme pur, en fait, en créant des listes de films à censurer. Et en identifiant le film avec la période politique où il a été produit, pendant que ça, c'est depuis la nuit des temps. On n'aurait pas eu aujourd'hui l'hymne de l'Union européenne qui a été écrit dans une cour royale qui était assez génocidale. Donc voilà, on est à ce moment, en ce moment, tous les 2 ans, ils ouvrent ce débat. Avant les élections, ça se passe d'habitude, c'est une sorte de diversion pour identifier le film avec une époque politique. Et donc, Bora doit aujourd'hui aller dans une télé nationale où il y a un débat encore sur ces choses-là. Donc, c'est pour ceci qu'elle a dû partir. Donc, bon, c'est super. Et Phoenix, comment ça s'est passé? Là, je suis en train de piquer des questions des étudiants parce que j'attends encore 2 minutes avant de les faire circuler pour leurs questions. Comment tu as fait avec le coaching, avec l'albanais? C'est bien sûr, Erenik, il a dû être là, mais c'était... Comment ça s'est passé pour apprendre l'albanais? Tu joues le film en albanais, ok, tu n'as pas beaucoup de texte, mais
mais c'est quand même, on ne fait pas la différence. Tu pourrais très bien être un Albanais, tu es un Albanais d'ores et déjà maintenant. Dans un film, enfin, tu es Albanais. Donc, po i thoja që Bora u desh largoi se është ky debati që bëhet për cenzurimin e filmave të komunizmit, kështu që është ftuar në televizion, prandaj hiku dhe pastaj po pyes Feniksin se si ja ka bërë, çfarë teknike ka përdorur për të përvetësuar tekstin shqip dhe që të luajë shqip gjithë rolin. En fait, ce qui s'est passé, c'est que quand j'ai reçu le projet, à la base, Olivier m'a appelé par téléphone en me parlant du projet et il m'avait expliqué que du coup, c'était un film tourné en Albanie, joué en albanais par un personnage qui était censé être albanais. Donc, c'est le premier truc où, à la base, j'étais un peu sceptique parce qu'il m'avait dit, à cette époque-là, Olivier, si tu n'es pas assez convaincant pour jouer en albanais, on te doublera l'image. Donc, ce ne sera pas ta voix, ce sera un acteur albanais. Et moi, j'ai dit au téléphone, il est hors de question que si je joue un albanais, je ne sois pas albanais. Enfin, que quelqu'un me double. Parce que c'est horrible pour un comédien d'être doublé dans son... Voilà. Do thot në fillim kur e mora projektin, kur u lidha me Olivier në telefon që më propozoi rolin, Olivier i ka lënë mundësinë të hapur që filmin mund ta luante edhe në frëngjisht dhe të dublohej gjithë personazhi i tij me një aktor me tekst shqip, domethënë me një aktor që do bënte dublimin shqip. Dhe i thash thot në telefon që asnjë shans që ta bëjmë kështu se do duket keq, do duket falso dhe jam i gatshëm ta përpiqem ta luaj filmin shqip. Et du coup, après, du coup, Olivier m'a dit bonne chance pour apprendre l'albanais. J'ai dit oui, voilà. Pastaj Olivier më tha pa çfat mbar dha suksese me mësimin e shqipës, është gjuhë e komplikuar. Et mais du coup, moi, je voulais vraiment pas que quelqu'un me double. C'était la condition pour faire le film. Donc du coup, après, on a pris contact avec Erenik et j'ai discuté avec lui. Et comme j'avais lu le scénario que j'avais beaucoup aimé déjà, je m'étais dit, est-ce que ce serait pas possible de rendre le personnage plus taiseux? Comme c'est pas quelqu'un de très expressif sur ça, il n'est pas à rigoler tout le temps, etc. Il est quand même dans une perspective assez dure de la vie. J'ai discuté avec Erenik et on a convenu ensemble que le personnage pouvait, enfin, par rapport aux répliques qu'il y avait, il pouvait y avoir moins de répliques. Ça dérangeait pas le personnage dans l'écriture. Dhe i thash Olivier që në fillim që kjo punë s'bëhet, do ta luaj patjetër shqip dhe pastaj në diskutime me Erenikun, kur mbasi kishte pranuar rolin, i propozova që ta mbanim personazhin të kishte tekst, po jo shumë tekst, pra të ishte pak a shumë i heshtur, duke qenë se shprehet me gjithë mënyrën tjetër, me përplasjet fizike me gjërat që ka. Dhe kështu e bëm tek e fundit. Du coup, Erenik a simplifié les dialogues me concernant moi. Et ensuite, j'ai beaucoup... Alors, moi, j'étais en tournage à ce moment-là en Tunisie, mais j'ai beaucoup écouté d'albanais. J'ai commencé à écouter des radios albanaises, des émissions. J'ai tapé sur YouTube des émissions en albanais, etc. Donc, j'essaie de me familiariser un maximum avec la langue. Et ensuite, après, quand je suis arrivé à Paris, j'avais travaillé déjà avec Erenik via Skype. Et ensuite, après, j'ai beaucoup travaillé aussi avec Arben, qui m'a beaucoup aidé. On s'est vu dans un café, il m'a aidé à travailler le dialogue. Il a aussi travaillé avec Arben, avec Erenik pour simplifier certains dialogues. Et voilà, ça s'est fait comme ça. Në ato momente kur mu propozua roli, unë isha në Tunizi duke xhiruar një film tjetër dhe po që atje fillova me i fjalë Ereniku i thjeshtoj në aq sa mundej dialogjet, tekstin që kishte për të luajtur, dhe pastaj që gjatë kohës që isha në Tunizi ka filluar në YouTube edhe në internet që dëgjoj emisione shqip që të thyen të veshin me gjuhën shqipe, dhe pastaj faza tjetër e procesit ka qenë mes Arbenit, Bajraktarit dhe Feniksit që janë takuar në një kafe në Paris dhe kanë bërë kanë folur mbi aksentin, janë përpjekur të thyej gjuhën pra mbas veshit me gjuhën shqipe. Voilà, et du coup après quand je suis arrivé en Albanie, on a encore travaillé avec Erenik sur les dialogues, mais pour moi c'était vraiment pas possible de me faire doubler. Enfin, je voulais vraiment,
l'une des priorités, c'est que j'ai rien contre les acteurs albanais, j'aurais été très heureux que quelqu'un me double, mais je trouve ça horrible qu'on se fasse doubler si c'est dans une autre langue pour une autre version du film, il n'y a pas de problème. Mais quand c'est la seule version du film et qu'il n'y a pas notre voix, moi je trouve ça. Dhe pastaj ku mbrita në Shqipëri, patjetër që punuam ngushtë me Erenikun që të duke natyrshëm e gjitha. Dhe për mua ishte jashtë çdo lloj mundësie që të luaja filmin në frëngjisht dhe të dublohesha nga një aktor tjetër, pa pasur asgjë kundër aktorëve shqiptarë që mund ta dublonin, po është ndryshe për mendimin e Feniksit kur filmi luhet në gjuhën në të cilën do qarkulloj. Pastaj nuk përbën problem thotë nëse filmi shkon në vende të tjera dhe dublohet në gjuhë të tjera, se tek e fundit dublohet gjithë filmi, po të dublosh vetëm një personazh nuk do ishte mirë. Super, parfait. Fillojmë pyetje përgjigjet, kemi 25 minuta përpara se ta mbyllim dhe ndërkohë do ju sugjeroja që të filloni pyetjet me zotin Bernement, sepse më ka njoftuar që ndoshta do i duhet largohet pak më përpara se ka një takim tjetër. Donc, on ouvre la session des questions. Chaque étudiant viendra ici, je vais faire pareil, je vais traduire. Et je leur ai suggéré qu'ils commencent avec vous, Olivier, afin qu'on vous libère avant, comme vous m'avez... Il me reste 10 minutes, moi. Ok, parfait, super. Hey, t'as la rancune tenace, Phoenix. Hein? Comment? T'as la rancune tenace. Je t'oublie pas, Oliver, je t'oublie jamais. Ok. On te doublera dans la version US. Ok, so që kemi, përshëndetje, jam Alket Shahini, student I vitit parë tek Marubi. Bonjour à tous, je m'appelle Alket Shahini, je suis étudiant de première année à l'Académie Marubi. Ma question sera pour le producteur et le réalisateur du film. Një përshëndetje e madhe për punën që është bërë për filmin, qoftë për producentin, regjisorin dhe çdo aktor, sidomos Phoenixi që ka qenë edhe aktor në rolin kryesor. Donc une grande salutation pour vous tous qui avez fait ce film et bien sûr aussi pour Phoenix qui est l'acteur principal. Më vjen shumë mirë të shoh që është një punë shumë e mirë që është bërë një film shqiptar, sepse është bërë udhës që kur na thuhet që do shohim një film shqiptar, mendimi I parë që na vjen mend është nuk do jetë mirë, do ketë probleme, po nuk ishte në këtë rast. Ky skenar ishte diçka, ishte një punë seriozisht shumë e mirë. Donc c'est très bien ce scénario. On n'a pas beaucoup d'attentes de voir un bon film albanais souvent, mais dans ce cas-là, c'est un très bon travail. Pyetja ime është kjo, përveç punës që është bërë me Phoenixin që të flasë shqip, kush ka qenë sfida më e madhe për gjithë prodhimin e filmit? Po flasim për pré-produksion, produksion dhe post-produksion. Donc, à part les difficultés de jouer en langue étrangère pour Phoenix, c'était quoi les majeures difficultés du film dans les 3 phases en pré-prod, prod et post-prod? Erenik dira peut-être le contraire, mais non, il y a eu une gestation à l'écriture qui a été longue, mais après, une fois que le green light, comme on dit, a été donné de notre côté pour lancer la préparation, hormis des petits ajustements de planning qu'il a fallu gérer des uns et des autres, moi, je vois pas de complications particulières. Non, tout s'est très, très bien enchaîné. Il y a eu, ce qui était très intéressant, il y a eu une très bonne entente. C'est toujours un petit peu un questionnement qu'on peut avoir quand on associe des gens qui ne se connaissent pas du tout de 2 cultures différentes, mais il y a eu une très bonne fusion entre les techniciens français et l'équipe en Albanie. Et après la post-production, il n'y a pas eu de soucis particuliers. Do me thënë, ndoshta thot Ereniku mund të thot kundërtën, por në nivelin tim thot nuk kemi pasur vështirësi të mëdha ose vështirësi të pakalueshme në të 3 fazat e produksionit, ka qenë një produksion normal, përveç patjetër që
vështirësi që i kanë gjitha produksionet kur hyet me koproduksione mes dy kulturave të ndryshme, mes dy vendeve të ndryshme, dy mënyra bëri të ndryshme, por për ndryshe nuk ka pasur vështirësi, pastaj ka marrë kohën e vet sa është formatuar projekti, sa është formatuar skenari siç duhet me Areniku përpara se të hynin në paraproduksion, produksion dhe postproduksion. Nga ana ime, vështirësia më e madhe ka qenë që të arrinim deri në ditën e xhirimit, do thoya pjesa tjetër pastaj xhirimi, gjatë xhirimit gjithmonë ka probleme. Unë jam mësuar me faktin që pavarësisht çfarë thotë Oliveri, gjithmonë do ketë problem, do mungoj një kpucë, do mungoj një gjë, do bishi, që kemi pas ditë që edhe është dashur edhe të disa skena ti ndryshonin, po këto janë gjëra që mësohesh edhe duhet të adaptohesh, sepse asnjëherë do jenë tamam, por nuk vështirësia, kur thua vështirësia më e madhe, do thoja thjesht pritja. Mas ajo ka qenë vështirësia më e madhe pritja, sepse sidomos disa muaj para xhirimit në janar kemi pasur disa tentativa që të xhironim, jo në tetor, jo në shtator, jo në nëntor, jo në dhjetor, edhe kjo tërhiqje mos e kput, ajo ishte shumë bëu gati, pastaj jo, s'do xhirojmë. Dhe kjo ka qenë masë pjesa më e vështirë. Donc, indépendamment de ce que Olivier disait, pour Erenik, la partie la plus difficile, ça a été l'attente d'arriver jusqu'au jour J du tournage. Et après, bien sûr, pendant un tournage, comme dans tous les tournages, on a toujours des problèmes. Il manque une chaussure, il manque un accessoire. Le jour où tu dois tourner une scène ensoleillée, tu as de la pluie, etc., mais rien d'insurmontable. Donc, ce qui l'a fatigué le plus, c'est cette longue attente afin d'arriver au premier jour de tournage. Duke ju përshëndetur edhe duke shpresuar që kjo traditë e filmave të mirë me kualitet lartë shqiptar të vazhdoj, pse jo edhe me shqiptar francez, edhe pse jo me koproduksion të huaj, shpresoj që t'ja kaloni mirë, gjithë mirë. Shumë faleminderit. Tjetër. Kemi pyetje tjera më? Po, hajde, vetëm fitojmë kohë, sepse Olivier duhet lëviz tani për 5 minuta. C'est pour diellit, c'est un peu comme le soleil, hein? 5 minutes plus tard, il a bougé, elle est grillée la scène, on ne peut pas tourner. Allez. Ah non, Olivier, fais pas ça. Përshëndetje, si jeni? Unë jam Kristaq Kola, jam në vitin e parë të Akademisë së Filmit dhe Multimedias Marubi. Je m'appelle Kristaq Kola, je suis étudiant en première année de l'Académie Marubi. Së pari dua t'ju përgëzoj për filmin, ishte më kapi si film, domethënë ishte i prekshëm goxha, sidomos pjesat e sakrifica prindërore, po nga një anë kur ata futen në furgon që te pjesa e fundit që tregon edhe pak pjesën e sfidës së babait me djalin ose deri diku vrasja e babait, siç quhet. Por un kam një pyetje, domethënë. Une seconde. Po. Donc, il trouve, c'est un très bon travail avec toutes les qualités possibles, surtout au niveau du clash entre père et fils, un peu psychanalytiquement tuer le père. Et il vous en félicite fortement. Après, il avait une question. Atëherë, duke patur parasysh që kjo kultura e shereve në rrugë, e shereve me lek të paguara nuk është shumë në Shqipëri. Pse është bërë kjo zgjedhje, domethënë për çfarë arsye është bërë kjo zgjedhje nga koncepti narrativ i filmit, domethënë pse është zgjedhur pikërisht kjo e shereve në rrugë ose e shereve të paguara, e basteve me shere, ndërkohë që kjo nuk ekziston, nuk ekziston si praktik në Shqipëri. Donc, étant donné qu'en Albanie, la culture de ces combats payés, de ces concours payés de combats en tout genre n'est pas développée presque pas du tout, comment tu as décidé de l'intégrer dans ton histoire?
Pyetja atëherë është për mua, kështu që po përgjigjem unë. La question est pour moi, je réponds. Qëllimi ka qenë që të shoh maksimumin ose sakrificën ose deri ku mund të jetë fundi ku personazhi mund të shkojë, dhe kjo normalisht pavarësisht se kultura e street fighting nuk ekziston edhe tjerë, por për mua është e rëndësishme të shikoj se sa mund dëshirat e një djali deri ku mund të shkojnë, sa mund të sakrifikoj trupin e tij, sa mund të sakrifikoj jetesën që ai ka me prindin, edhe deri ku është pika fundit që ai mund mbaj. Normalisht gjatë kohës që xhiron filmin i lejon vetes fiksionin ose trillimet, edhe po përveç kësaj edhe ana vizuale e xhirimit gjithmonë ka qenë interesante, edhe të luaja me faktin që sa herë që ai dilte nga furgoni, ti nuk do shikoje ndeshjen, do shikoje thjesht fytyrën e atit. Derisa në fund ti krijon një lloj imazhi tënd për ato që ndodh, edhe pastaj ballafaqohesh me luftimin, kështu që në momentin që ti e duke parë luftimin, nuk është vëmendja, shpresoj të mos jetë shumë tek luftimi sesa tek qëllimet e personazhit. Donc, Eric dit que c'était, bien sûr, en Albanie, on n'a pas cette culture du street fight, de combat de rue, mais ça a été justement un trick, une trouvaille de fiction qui n'existe pas dans la réalité, qui a été justement pour pousser à ses limites l'évolution et le auto-châtiment corporel de ce personnage pour arriver à ses fins, pouvoir quitter l'Albanie ou pouvoir tout simplement aspirer à une vie meilleure. Edhe rëndësishme ishte që përveç dhunës që furgoni ka, domethënë thjesht muret e furgonit është një janë të paqashme, janë muret të cilat nuk mund të prishen, edhe gjithçka që personazhi kërkon është brenda atyre mureve, dhe ajo tregon për mendimin tim ishte edhe se sa e vështirë është ti qash këto mure dhe të arrish qëllimin tënd. Et que les murs de ce van sont quelque part inclassables. Et justement, mettre ça par rapport au personnage qui essaie à tout coup de casser ces murs où il est tenu quelque part isolé. Je vais devoir y aller, moi. Ok. Donc, au revoir. Cher Olivier, merci pour tout. Merci pour tout. Mais de rien, c'est moi. Merci à vous et bonne journée à tous. Nous espérons pouvoir vous revoir ici à Tirana, en Albanie, à l'école du J'espère, à très bientôt. Vous passerez. À bientôt. Au revoir. Merci. Olivier duhet largohet se kishte takim, kishte lajmëruar, kështu që. Faleminderit atëherë. Faleminderit. Ishte kënaqësi të flisja me ju. Mirupafshim. Mirupafshim. Tjetër miq, hajde, të lutem. Për këtë do ta kesh pyetjen, këtu kemi Feniksin dhe regjisorin. Do ishte mirë të bëni dhe Feniksit pyetje, ha? Përshëndetje. Unë jam Edi Berzati, student në vitin e parë të Akademia Marubi. Si fillim urime për filmin, më pëlqeu shumë, edhe fakti që Feniksi, një aktor francez, të mësoj shqip, ishte shumë e bukur. Je m'appelle Edi Berzati, je suis étudiant en première année à l'Académie. Tout d'abord, félicitations pour le film et aussi pour le travail de Phoenix, de jouer en albanais sur ce film. C'était très beau. Merci beaucoup. Atëherë, pyetja ime është, ky filmi është i bazuar në ngjarje të vërtetë, edhe sa lidhje ka me këngëtarin që kishit zgjedhur Noizin? Donc, ma question, c'était est-ce que ce film raconte une histoire vraie et est-ce que ça a eu une connexion avec la seule musique que vous avez choisi de mettre dans le film, qui est le chanteur albanais de rap ou de hip-hop, je ne sais quoi, Noisy, qui en fait est un personnage, pour ceux qui ne le connaissent pas, pour ato që se njohin, Noisy është ky që vjen nga Street Fighti, po e ka mësuar në Angli. Edhe është e kundërta, pra e ka mësuar në Angli dhe ka ardhur këtu në Shqipëri, kështu që ka një lloj
Interesant. Okej. Ngjarja është e vërtet në një farë mënyre, por jo nga ana jo e bazuar do thoya tek Noisy. Kur them e vërtet është sepse spuntoja e furgonit faktikisht e kam parë në një dokumentar ku në Amerikë merrnin Rottweiler disa lloj qenësh dhe i fusnin në bagazhin e makinës dhe makina bënte të njëjtën trajektore si furgoni dhe në fund hapnin bagazhin dhe shikonin se kush nga qenë ishte fituesi. Normalisht, nëse do fusesh njerëz, duhej një hapësirë shumë më e madhe. Kjo ka qenë spuntoja për pjesën e, domethënë kjo është pjesa reale. Pastaj për Noisin besoj që me muzikën e tij dhe me ngjarjen që tregon filmi e sjell në një lloj aktualiteti, por aq do thoj, nuk është se ka pasur një nuk është se mund të ndëgjonte mendova muzikë klasike në atë moment. L'histoire est fictionnelle, mais bien sûr, elle est basée sur des bouts de vraies histoires. Par exemple, Hellenic a vu un documentaire où on enfermait des chiens dans un coffre de voiture et la voiture, elle faisait un peu le même itinéraire que le fourgon. Et quand la voiture s'arrêtait, on voyait lequel des chiens avait gagné, lequel avait survécu, lequel était mort. Après, la liaison avec Noisy, c'était plutôt en partant de sa musique qui était actuelle, sur les faits d'actualité, mais ça s'arrêtait là. Il n'y avait pas de... C'est pas qu'il s'est inspiré de la vie de Noisy ou quoi que ce soit pour en faire son film. Në rregull, ishte shumë kënaqësi që fola me ju. Faleminderit. Hajde një vetë, bile, nëse doni që të fitojmë kohë, kur ndërkohë që përgjigjet Ereniku ose Feniksi pyetje së kolegut që sapo e bëri, tjetri që ka pyetjen e radhës fillon dhe afrohet. Sidomos nga viti 2, viti 3, nëse jeni këtu. Atëherë përshëndetje, unë jam Ergyn Shtima, jam nga viti I parë I Akademisë të Filmit dhe Multimedias Marubit. Edhe doja shumë t'ju komplimentoja për pjesën se si keni bërë këtë arritje, domethënë tek mënyra se si e keni zhvilluar historinë. Edhe më ka befasuar shumë domethënë te kjo pjesë. Donc, je m'appelle Ergyn Shima, je suis étudiant en première année. Mes compliments pour ce film et de la façon dont vous l'avez fait. C'est impressionnant et merci beaucoup. Atëherë doja të pyes Feniksin se si ka qenë relata ati, domethënë në lidhje me rolin e një shqiptari, edhe pse atë rol e ka transmetuar shumë mirë edhe te ne. Donc, je voulais demander à Phoenix, c'était quoi ces problèmes pour jouer le rôle d'un Albanais, même si ça vient très bien chez nous, nous n'avons entendu. C'était quelle difficulté t'as croisé afin de matérialiser ce rôle? Du coup, la difficulté, c'était principalement déjà de comprendre ce qu'on dit en même temps de le dire. C'était assez compliqué puisque j'ai pas eu beaucoup de temps de préparation pour vraiment apprendre la langue albanaise. Il fallait plus que je me familiarise avec la langue en global plutôt que d'apprendre vraiment la langue. Du coup, ce qui était un peu compliqué, c'est que souvent, les répliques que je dis, je comprends pas les mots mot par mot, juste je connais la phrase. Et du coup, il fallait que je me dise la phrase en français dans ma tête pour croire à ce que je dis, et en même temps que je la dise en albanais. Et ça, c'était compliqué, le lien entre les deux parties du cerveau. C'est un peu ça. Pra gjëja më e vështirë që kisha ishte kjo lidhja mes dy pjesëve të trupit, pra që unë e dija çfarë donte të thoshte fraza, nuk I kuptoja fjalët që thosha një nga një, po e dija pak a shumë se çfarë donte të thoshte dhe vështirësinë e kisha sepse në njërin anë duhet ta mendoja në frëngjisht frazën në momentin ku duhet ta thoja dhe pastaj në krahun tjetër ta thoja shqip. Domethënë ishte kjo lidhja cerebrale mes një krahu trurit dhe tjetrit. Et du coup, la difficulté, c'était de paraître le moins français possible. Après, je sais qu'il n'y a pas forcément de stéréotype français, mais je voulais pas vraiment, ne serait-ce que dans l'attitude ou qu'on voit de là où moi je viens, je voulais vraiment gommer le plus de traits de ma personnalité possible. Pra doja të vendosja sa më shumë
në vizimet personalitetit tim, por gjithmonë duke u përpjekur që të mos jepja imazhin e tim prej francezi. E di që nuk ka një tipologji të përcaktuar se si duket një francez, por në këtë rast bëja ç'ishte e mundur që të rija larg kësaj dhe dukesha sa më lokal, sa më shqiptar e mundur, po them. Faleminderit. Merci. Faleminderit. Çuna kemi edhe 6 minuta fiks, kështu që hajdeni. Mblidhuni. Përshëndetje, Përshëndetje. unë jam Tedi, student i vitit parë në Akademinë Marubi. Personalisht e kam parë filmin 3 herë deri tani dhe shifja edhe një 20 herë tjera, edhe gjithashtu do e merrja edhe si referencë në projektet e mia në të ardhmen. Pyetja ime ishte, a ka pasur ndonjë moment gjatë asaj pritjes për xhirime ose kur e mendon që ka nisur si projekt që në 2016 ka patur ndonjë moment që i keni thënë më mirë ta le fare se s'po bëhet, s'kam mbështetjen e kësaj aty? Donc, ma question, c'est d'abord, c'est un super film. Je l'ai vu 3 fois. Je le reverrai bien 20 fois si je pouvais. Ma question, c'était dans cette longue période d'attente dont Erenik parlait avant, c'était quoi les plus grandes difficultés? Çaj ishte pak a shumë pyetje, më çfarë vështirësisht kishte gjatë kësaj kohës pritjes? Gjatë. Jo, ka pasur një moment që ta le fare. Est-ce que tu as eu des moments où tu as voulu tout abandonner, tout arrêter? Them drejtën, situata me The Ven nuk është ishte hera parë që e përjetoja dhe ka qenë për disa vite që në situatën që duhet prisja disa kohë që të realizoja filmin edhe filmat e tjerë, nëse këtë rast ishte mbështetja franceze, në filmat e tjerë kam qenë vetë unaj që ka financuar një pjesë të filmit bashkë me Anima Pictures. Se kam menduar ndonjëherë që do hiqja dorë, thjesht është ka momente gjatë pritjes që ti realisht do të xhirosh edhe pastaj kjo shtyrja mund të plagështoj pak, mund të heqi sado pak dëshirën, por që të mendosh që ta lësh fare asnjëherë. Janë nëse unë e mendoj që do e lë fare, atëherë nuk do bëj filmin. Edhe janë disa skenare tjera që i kam shkruar që nëse nuk kalojnë këtë fazën e një vitit, edhe unë nuk kam më interes, atëherë nuk e realizoj. Donc, non, même avec les difficultés, en attendant 3 ans, je me suis débrouillé pour essayer de faire mes films en les autofinançant et en travaillant avec Anima Pictures, mais j'ai jamais pensé d'abandonner le projet parce que si tu abandonnes, le film il se fera pas et puis voilà. Mais en même temps, il y a un temps aussi pour faire le film parce que des fois, si cette longue période d'attente devient trop longue, le film il perd son actualité et on finit par perdre aussi l'envie de le faire. Faleminderit. Kemi kohë për një pyetje, miq student, okay? Malis ose Alves? Jo, nuk kam pyetje? Viti 2, viti 3 nuk pas kam pyetje. Okay. Les étudiants de 2e et de 3e année, il paraît qu'ils ont plus de questions. Mirë atëherë, faleminderit shumë student. Ouais, attends, kam unë një pyetje. Okay. Question sur les Oscars. Çfarë ndodh tani me procedurën e Oscar? Ne kemi pasur vetë një eksperiencë këtu si Akademi Marubi me Oscars, kemi një film që ka qenë në short listën e Student Oscars para 3 vjetësh, mos gaboj, një film student i vitit 3. Dhe
mirë, po nuk kemi qenë në këtë të short action film Oscars, që është arritje vërtet e madhe, kështu që na sqaroni pak çfarë po ndodh tani. Pouvez-vous nous expliquer ce qui se passe un peu avec les Oscars? Autant qu'Académie Maroubi, on avait eu une expérience il y a 3 ans, on avait eu un film d'étudiant de 3e année, un film de diplôme qui a été sélectionné aux Student Oscars. Mais là, vous êtes dans le live short action. Donc, c'est un grand exploit et on voudrait savoir un peu plus. Les étudiants, ils sont intéressés de savoir un peu plus. Nga t'ja nis. Është shumë e vështirë, domethënë është një situatë shumë e re edhe për mua. Tani si pjesa është më shumë të drejtën pjesë marketingu se sa pjesë është marrë një PR në Amerikë, i cili po bën marketingun e filmit, edhe me sa di unë votimet kanë nisur me datën 1 deri 14, edhe 15 janë rezultatet. Gjithçka do varet se sa persona do votojnë filmin, edhe nëse do dalin 500, edhe pse ka disa kandidatura shumë forta, sepse në 10 që është Pedro Almodóvar, ka dhe aktor shumë famshëm në filma të tjerë. Shpresojmë, unë jam me këmbë tokë gjithmonë, edhe kaq është shumë mirë, nuk është se nëse ndodh është okay, nëse s'ndodh prapë është okay. Fokusi është tek filmi tjetër. Kjo ishte pyetja mase që do kisha qenë më mirë për Olivierin, pasi unë jam ai personi që i dërgojnë gjërat në këtë moment edhe thjesht duhet t'i plotësoj. Ça aurait été une meilleure question pour Olivier qui est malheureusement parti. Donc, en ce qui le concerne, c'est pour Elenix, ça serait aussi bien, c'est bien, ok, c'est ok dès maintenant, c'est aussi ok si ça monte plus haut. Il sait que la sélection est difficile. Il y a dans la liste, il y a un film de Pedro Almodóvar et dans d'autres films, il y a des castes d'acteurs très connus. Et en même temps, il y a un responsable des relations publiques qui a été engagé aux États-Unis, qui est en train de faire toute la promo du film. Le vote de l'Académie se passe du 1er jusqu'au 15 mars et les résultats sortiront le 15 mars. Et jusque-là, on croise les doigts. Et il faut croiser tous les doigts, les mecs, les mains et les pieds aussi. Ok. Mirë, atëherë shkëlqyshëm. Faleminderit student, faleminderit shumë miq, faleminderit Enik. Shumë faleminderit. Faleminderit edhe ty Phoenix. J'espère que tu auras un long métrage cette fois-ci, comme ça tu perfectionnes l'albanais, ça deviendra ta deuxième langue. Ouais, carrément. Et puis dhe pastaj kur ktheheni, nuk e di kur I keni kohët, ndoshta shifemi këtu në Tiranë, shifemi edhe këtu në shkollë të filmit. Ti ke pas ardhur Eni, ke qenë frekuentues, ke pas ardhur shifem. Kam ardhur disa herë, pasi me të drejtën gjatë punët e mia, domethënë jo vetëm në film, po edhe në projektet e tjera, gjithmonë kanë qenë më shumë me ish studentët, do thoja tani, të Marubit, me Soenën, Arianitin, Mendin, Eltonin, janë gjithë ato, Royaldin, Rocky, kështu që si me thonë, pavarësisht se nga një anë tjetër kam pas më shumë puna, edhe ana kryese ka qenë gjithmonë më shumë me Marubin. Kryevepër. Jemi mirë pritur gjithmonë si shtëpinë tënde. Marubi është shtëpia e kineastëve, jemi në Kino Studio. Rezistojmë Kino Studio. E ke parasysh kemi ngelur vetëm ne arkiva dhe ministria, pjesa tjetër janë bërë Telerepublik. Dhe përpiqemi të vazhdojmë këtë që ka nisur në këto toka, të prodhojë film që në 1952-shin. Përpiqemi që të mësojmë studentëve që filmi shqiptar nuk lindi në 52-shin, kemi filmat e Mjallaq Mones, që në 1933-shin, që janë filma kryevepër, janë të papar, të pashfaqur në Shqipëri për më tepër. Dhe përpiqemi të vazhdojmë frymën të mbajmë stafetën, sidomos këto kohë vështira. Donc, je vous remercie pour tout. Je remercie aussi l'ambassade de France pour cette occasion qu'elle nous a créée et pour le soutien que la France elle donne depuis la chute du communisme pour le cinéma albanais en général, y compris The Van. Il y a beaucoup de choses
dans ce pays et dans les Balkans qu'on n'aurait pas réussi à faire sans le soutien de la France. Je rappellerai ici la première coproduction avec la France qui était Colonel Bunker, puis après la deuxième qui était le film de Jerzy Giovanni, Slogan, et puis d'autres qui n'ont pas arrêté en fait. C'est une longue histoire d'assistance en cinéma en danger qui est venue de la France pour l'Albanie et pour d'autres pays des Balkans d'ailleurs. Donc, c'est pour ça que j'ai saisi l'occasion de remercier l'ambassade, de falenderoj l'ambassadën e Francës edhe Francën përgjithsisht për gjithë ndihmën që i jep prej 30 vjetësh kinematografisë shqiptare që nga koproduksioni i parë Colonel Bunker deri tek filmi Erenikut e shumë tjerë që janë akoma tani në produksione. Ndoshta pak të ndihmë do ta kishim pasur shumë më të vështirë që të mbijetonte kinemaja në vitet kur njerëzit donin tiknin dhe nuk e kishin, dhe jemi me fat që e kemi dhe shpresoj ta kemi në vazhdim. Dhe çdo sukses që garantohet bën që kjo mbështetje të vazhdojë akoma dhe më gjatë dhe të afrojmë kulturat me dy kultura europiane, siç janë kultura franceze dhe kultura shqiptare. D'accord? Merci beaucoup. Merci pour la traduction et tout, bravo. On se tient en juillet, on vous attend en Albanie quand vous rentrerez. J'espère, Ernie, que tu rentreras avec le trophée cette fois-ci. Shumë faleminderit. Forza, courage et je vous souhaite le meilleur. Merci beaucoup. Salut. Faleminderit. Gjithë mirë. Ciao, ciao.